Alright, Davis. Tu mostri fresco. Cosa ne è? Cosa è la festa mia? E va bene. Ves, festa, anche tu, tre cinque cocra. O zoe, tre cinque che vesem. Ciumși, ți-l sol, l-o plea la mână. Ciumăși vezi ca tuni. Alo, a vă vin? O. E nu o să vă mă, să vă crezi. O zemă, o rușo, n-a vari cigme. E, le-am gom, ha? Da, kush le-am gom, ty jo thafshin gom, djarë e bi, shala. Hajde, hajde, gëllare, se të maj pesh me florinit maj. E, kabe, kabe, du. Kjell, dek, mos këtoj se jam naj pa buk, shala, kom edhe dolar. Kom dhe euro, jo për naj gjo, o shpiro. Homi na vari qik, në. Shivi, shivi. E ta hung kësha zemën, ha, si shike. Qo është ajo që pimi cinare? Në foto! Po më! E në kajdu që o plaka ime të neve, me e morë qumqë. Po se më plaka plaka të tale të druve në? Po së pëthi më rrujt plaka më zama, ka morë në qumqë e ka morë plaka. Po i ka rrjale më përmen që qumqë e ka morë, apë i këtë shimë më zama, më sa përpër. Dhe vishë apo më si jatë lekë të mujtë fare? Bra, sotë, më që pjerë më, më shpjerë Gjë keni mu të tonë.